fatta da me è stato male lui. Arvedi, per Bajama, per me, per lui, famiglia di Dio. Allah eroi. Shefra, Babjishi, Raivi, Svezian, per lui, per Kerimi, edhe per Yasin, Djarin e Tavodat, Allah eroi. Edhe për Shikën, Van Mire, Nexra, me Vez, në Tera, Allah i dhirui të nipat edhe mesat, Van Vez. Arjeti, Nexra për Ljulin, edhe për Jasinin, Jasin Bosin. Ashtu Kenani, për Ljulin, edhe për Kitiu, Allah i dhirui të edhe me Shmiro. Takshin. Po ashtu, Daja Naimi, për Lulin dhe Valmirën, për Nifat edhe Mesat, i shalla për Nifa. Po ashtu Admendi, për Valmirën edhe për Allah Lulin, edhe me Shmira. Daja Blerim, për Nifin vetë, Lulin, Jasinin, për Kerimin, për Dritin, edhe për Tesën e Valmirën special. Yes, that's it. What's way down is on the need of you? Shway down is all the couple of his men. O shpejti kerimi në voga një takë në vëjë sultani në dalam. O komentar për e qep, jakoj jasin një bigun. O sot e ka në shi, që pra, jasimi për babën e vetë, për nërën e vetë, për dhënë e vetë kjerimi dhe motrat e veta, Allah e rujtë edhe me pesën të rëve. Ate një aplosë për jasimi. Shpejt e kërëvua që sultan, o isha për i ty, Yeah.